drogës. Por sot, bananet e drogës janë importi më i madh në Shqipëri dhe pa përmbytin edhe Europën. Rilindja premtoi luftën e pastrimit parave dhe futi Shqipërinë në listën e zezë të pastrimit parave dhe kërkon të bëj amnisti fiskale për të pastruar lekët e saj. Premtoi të pastronte qytetet, por u zhyt në babëzinë aferës inceneratorëve që glabëron 450 milion euro taksapaguese të Tiranës dhe të Shqipërisë. Premtoi të rilinte trashëgiminë kulturore, por shëmbi në pabesi në mes të natës dhe të pandemis teatrin kombëtar dhe po i rrëmben dhe po i shkatron të gjitha pasuritë të çmuara trashëgiminës kulturore. Ai premtoi se do të ishte kampion i fjalës lirë, por sot është armiku më i madh i fjalës lirë dhe medias pavarur në Europë. Arsimi është pasqyra më e vërtet dhe më asgjësuese për të kuptuar se sa shumë e urren rilindja dijen dhe kulturën, sepse ai ka alergji nga dija dhe njerëzit e ditur, nga intelektualët, nga mendimi tyre i lirë edhe kritik, sepse vetëm një shpërzisja i nuk ka dëmshuri kur shef fëmi 5-6 vjeç të protestojnë me lotë në sy, por zyrës ti me një kërkesë në hapni kopshtin, kur shikon 15-16 vjeçare që kanë vetëm një kërkesë në hapni shkollën. Jemi këtu për t'i dhënë fund dramave familjare ku prindrit ulin sytë për para fëmive, sepse nuk u plotësojnë dot as kërkesat për lodra, për libra, për veshje dhe për ushqim, kur prindrit ulin sytë për para fëmive, se nuk u shpjegojnë dot pse u mbyll kopshti apo shkolla e tyre. Jemi këtu për të kërkuar llogari deri në fund dhe ai do t'i japi llogari deri në një, sepse ndërsa pensionistët marrin thrime, Edi Ramës vetëm udhëtimet me çartra i vlen 10 miliona euro. Nëse paga vjetore, si pas statistikave të Bashkimit Evropian, e mësuesit në malin e zi, pra të mësuesve matan bunës, është 9.900 euro në vit, paga e mësuesit këtë bunës në Shqipëri është vetëm 4.200 euro. Përse pedagogët Kosovë paguen mbi 50% më shumë se Shqipëri? Përse Kosova jep 100 euro në muaj ndim për pensionistët, dërsa Shqipëria vetëm 1.000 lekë të reja? Përse Kosova jep 100 euro për çdo student, dërsa Shqipëria nuk jep asgjë kur vetëm qirat e banesave në Tiranë janë rritur në vit 30-20%? Sepse në Kosovë bëhen hapa për para në rrugën e demokracisë, në rrugën e zbatimit ligjit dhe në luftën kundër korrupsionit, ndërsa Shqipëria, jo vetëm në Ballkan dhe në Europë, por është ndër vendet e fundit në botë për zbatimin e ligjit. Përse ikën një qytetar nga Serbia për 1.000 banor, ndërsa ikin 12 shqiptar nga Shqipëria për 1.000 banor? Sepse në Shqipëri, 1 kilometër rrugë re kushton 6 herë më shtrenjtë se në Serbi dhe 8-10 herë më shtrenjtë se në Bashkimin Evropian. Përse Maqedonia jep 6-7 herë më shumë se ne, mbështetje për bujqësinë, dhe Kosova 3-4 herë më shumë? Përse çmimi i naftës në Maqedoni, në Malzi, Kosovë dhe vende tjera ku nuk prodhohet naftë është shumë më i ulët se në Shqipërin tonë që ka prodhuar dhe prodhon naftë? Përse vaj, mielli, buka, ushqimet bazë mbijetesës janë shumë më të lira në Maqedoni e Kosovë se sa këtu? Përse qytetarët tanë Peshkopis, të Maqellarës, të Pogradecit i blejnë ushqimet në Maqedoni, ku janë shumë lirë se këtu, ndërkohë që pagat atje janë shumë të larta se këtu? Sepse miliardat e buxhetit grabiten me koncesione, me PPP dhe me tendra sekret me 10 fishin e çmimit dhe asnjë lek nuk shkon për qytetarët për t'i mbrojtur nga inflacioni. Sepse qindra milion euro të ardhura që vijnë nga rritjet e çmimeve glabrohen nga PPP-t pa fund dhe asnjë lek ndim nuk i jepet qytetarëve. Sepse mbi shpatullat e qytetarëve dhe bizneseve
bie pesha e borgjit shumë të rënd publik, që ka arritur gati 14 miliard euro, që pojson vëndin drejt greminës financiare. Në vitin 2013, borgji publik ishte 62.4% dhe rilindja premtoj se do të vendoste me liqë kufirin e borgjit. Sot, ky borgj nuk e di as kush se sa është në të vërtet. Nëse Macedonia e Veriut e shlyen borgjin e saj me një vit eksporte, në Shqipëri nevojiten 13 vite eksporte për të shlyer këtë borgj. Dhe kjo bëhet se ky merr borgje për të larë borgjet dhe ky të fluturojë në luks dhe shqiptarët të zhyten në mjerim.